Temperaturat e larta gjithashtu rrisin rrezikun e zjarreve dhe përhapjen e tyre të shpejtë. Përballë kësaj është jashtëzakonisht e rëndësishme që faktori njeri të jetë faktor në shuarjen e zjarreve e kursesi shkaktari tyre. Zjarrvënjet e qëllimta apo nga pakujdesia, përveç se janë vepra penale dhe që dënohen me ligj, ato kanë potencial të madh të tragjedive njerëzore dhe pasojave mjedisore të pamatshme. Në këtë ballafaqim, vendi ynë, shoqëria jonë, tashmë e ka përjetuar një humbje të dhimbshme javën që lanë pas. Zjarrfiksi Sefadin Osmanaj humbi jetën krye detyrës. Ngushëllimet tona për familjen Osmanaj janë apeli ynë më i zëshëm kundër zjarrvënjeve dhe për bashkëpunimin me institucionet e vendit në identifikimin e hershëm dhe reagimin e menjëhershëm në rast të zjarreve në natyrë. Për nivelin e seriozitetit të rrezikut nga zjarret në këto ditë të nxehta vere dhe bashkëpunimin ndërinstitucional në menaxhimin dhe shuarjen e tyre, folëm dje në një takim konsultues e koordinues edhe me komandantin e KFOR-it Ozkan Ulutash. Ndihma e KFOR-it është shumë e rëndësishme në këtë çështje.